i buri. Po qëshi e me bur. A je mirë? Familja vete? Mirë me ferat, mirë, mirë, mirë. Shqyqyr me shnet mirë janë kërit. Po kam edhe vesh me thonë mirë, se jo, jo bashkë që shduhet. Jo. Ti qëtë lafi që thu, hasha pas ka bova ki? Po i drejtën me thonë, për që thonë dhe e mora u dhe me orë dhe të ti ferat. Se e kam menu që një ofë këtë punë, amonis me orë dhe të ti a jo. Drejtën me thonë, më bëjë qefi shumë që tharë kur lidhe me qasi, thë shqyqyre dhe gjalli ure atu, po... Qika jote... Pa më janë me të thonë. Po lë burë qëfarë? Nuk na dulë bashkë është që shmenumë. Një ujbe me ja lipën 500 fjallë na i thotë. Një bukë me ja libe 500 fjallë na i këthenë. Beso që qëto në ka arë feratë. Po sa dri? Se di unë që kejme, nuk ka bashështë? Mëse e ka marrë këtë vendime, me orë të ti do me thonë janë tepru senat, therat. Po i shala si printi, kur të vjene meri foli, e ta gjejmë një farë u dhe të mesme një farë midisi, shka thojnë, ta vazhdojmë këtë me qasi bashkë. Valave, sa dhe më ke habit me këtë lafë. Po unë që kësteme se kom dhombe këtë edukatë. E di, Ferat. E di, po pim këtë prak derës e natë prakin tona që ajo që ka jote ka ndryshu. Edhe nuk më besohet që janë fjallë të asaj. Po kur t'vjene, bere e foli me t'mirë, e ishala ju hes më abedit, anë edhe e vazhdojmë këtë miqasi. Shqepe sa të i buri, besën për të epë. Kur t'vjene të une, une di se shka foli me ta. Se bashkë shto, së mundë të më konë. Ishala, Ferat. Për që në ta erda se kam obligim, jam prind, edhe ti e prind. E kur të vjene, kur ta bere djali, mere, foli pak qikës. E do të isha falenderus për ta njëta. Së tëri, unë kam e fol me qikën teme. Po edhe ti fol me djalin tënë. E njofën e djalin tënë, po do të foli edhe me djalin. Mas mirë t'ja qështu. U mon, Ferat. Hesë unë, Ferate, kryrë ti folë ti me qikon, unë do të folim me gjallin e ishala e gjemë një farë gjunget përbash. Ishala, ishala. Hajde, hajde me të njëra, Ferat, re, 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 re. Më përshka po thonë Fatlind, bolë mos e ki të prue dhe për ditë jetë të prue. Bolë mos e të hundëm ke ardhë. A di shka e të mbomaj? Po bolë mo e kam ku kam e quhën e moj babën. Mar ku du është qoje, qka jam zorë? Unë këmë thonë se ne duroj, tu e era kej që pi vjenë, shpijën e ka bollë lomë. Po shka tu të bo, moj, shka tu të bo, baba jenë. Kur gjo, iq kur gjo se të mbo, iq kur gjo, erën se nja duroj. Uf, zotë. Qfar erën mora ko ka ti artë që sëm po ja duron erën? Po a ki moj ti bab? Bab, kam bab, po baba jenë nuk ka si baba jotë, era kej që nuk i vjenë. Zotë i matë. A ki një pik ftyra e ki, oj gru. Po, mëre kam edhe ftyre dhe dore dhe krejt. Veç s'pokon nerva me aduru erën. A mërë vesh ti? Nuk ki! Se me pas ndryshe fol gru, a mërë vesh? Bile, bile, jam të menu me të mara me qute babajt. A fëmijës që apo do mi ba? Apo do me lo njëtim? Zgje, mu fëmijën ose babën, njënën. Po që shmi thonë, mërë unë ati që dilë për shpije, që shmi thonë oj gru? Që shdu shë thuj? Në puna jote, nuk o puna eme. Mura im ka rritë, unë e me dalë ta shmi thonë, ika? A ke do shmu martu? Po. Te ke di qysh në fillim se unë këtu në këtë shpi, me motrën tane, me babën tane, s'ku më dasht. Ta shë qka du shë bona, e shë problemi jotë. Pa zotin, ne shku shumë as babës, hajt, shko. Balë. Hecë. Zotë i madhë, baba, baba! Lemrat pa zotin? Muzika
Ajni! Ej! Qka bo e mërë? E se baba jo të shë aty kara për toke. Qysh kara për toke? Doket ka deka. Et, et! Bob? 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 O, mërë sëtë, mërë sëtë. Bob? Pëllë në ditë që nëna. Ta shmeta dhe pa ty jo, Bob. Ta shëmbo të ma një jetim, Bob. Ta shku me të ma një jetim, Bob. Pse ka qërët, o, Bob? Pse, o, Bob? Pse? A që ka po të bëj karo bikeq? Kus mu i ka me të bëhe? O mu i njuse. Keni mi ma pa shërën ti edhe kërejt kotila jote. Se shtrejt keni mi ma pagu këto. Se ketë për qatë rrugina. Dikosh ma herët, dikosh ma vohët. Fënderit. Hajde, mësë më rrugin. Mërzija më spaqë. Zotë, jash nash. Kosh ish nash. Që da shamir. Robi mirë, tamon shpinë. Robi keqë, ta prish krejt në ahinë. Që moran qafë edhe babën, edhe vetën. E, more zotë. Zotë i kërkanë më se provokë me kësi të ljoshë.